organizmi, qëndrojmë në linjën, jemi të vetmit përfaqësues të frymës së dhjetorit të 90-s, e cila ishte e qartë si një frymë euro-atlantike, pro-perëndimore, vokacion perëndimor i Partisë Demokratike, që do të thotë për të instaluar një shtet të së drejtës, një demokraci të qëndrueshme me pushtete të ndara dhe një ekonomi tregu të lirë mbështetur tek konkurenca dhe jo tek monopolet dhe oligopolet. Gjë që kampi i Sali Berishës dhe Edi Ramës nuk është në filozofin tonë. Ata janë të mbështetur tek monopolet, janë të mbështetur tek ekonomia kriminale, janë të mbështetur tek oficet personale. Si do t'i kaloni? Dakord, po si kalon të pengesat të mëdha? Dhe krimit të aleancave me qytetarët. Në planin organizativ, ne si Parti Demokratike po mbyllim organizimin strukturor të partisë brenda këtij muaji. Ka ngelur dhe pak deg për të zgjedhur kryetarët e tyre dhe kryesit. Nga njëra anë. Nga ana tjetër, sot u hodh japi i rëndësishëm për konfigurimin e aleancave opozitare, ku do në ditët e vazhdim, se dialogu do të vazhdoj, tryeza do të vazhdoj prap, do të vinë dhe partit tjera të spektrit opozitar që ndoshta sot janë duke krijuar, ose duke krijuar identitet politik, që janë lëvizje të reja, sepse do në bashkojnë për mbajtja, dhe për mbajtja është qëndrim politik i qartë kundër klasës së vjetër, kundër establishmentit politik 32 vjeçar. Dhe ne do të drejtojmë qytetarëve shqiptarë se kemi një aset shumë të rëndësishëm. Aseti i rëndësishëm për ne është që shumica e qytetarëve shqiptar, 36-37% ka Edi Rama. Pra shumica është kundër qeverisë. 72% janë kundër Sali Berishës, që varion nga 65-72%. Herë me ulje, herë me ngritje, por janë kundër Sali Berishës. Kjo do të thotë që berishizmi është, do të thënë, i padëshiruar nga shumica e qytetarëve shqiptar. Po ne ku jemi? Ne nuk jemi atje ku duhet të ishim, pavarësisht se na bashkojnë me qytetarë shqiptarë që janë kundër qeverisë në shumicë dhe kundër berishizmit, na bashkojnë vlerat, na bashkojnë qëndrime, na bashkojnë idet, na bashkojnë vizioni, na bashkojnë dëshira. Do të na bashkojë dhe do të na piktakoj programi që do të ofrojmë për qytetarë shqiptarë. A mjafton vetëm programi për të fituar zgjedhjet? Jo. Duhet dhe ekipi. Ekipi kryesisë, organizimi, dhe i deputetëve, që do të vinë.